Doktor Fauci shprehet, koronavirusi mund të mos zhduket kur. Eksperti kryesor i sëmundjeve infektive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, doktor Anthony Fauci, Pranoj të mërkurën se koronavirusi mund të mos eliminohet kur dhe se pjesa me madhe botës mbetet në fazën e pandemis. Doktor Fauci, këshiltari presidentit Amerikan, Joe Biden dhe Drejtori së mundive infektive në Institutet Komtare të Shtetit e bëri këtë vlerësim gjatë një konference për shtyp në shtëpin e bardhë mbi pandemin. Do tjetë shumë e vështirë të pakta në të ardhme në afer dhe ndoshta për gjithmon që të eliminohet virus shumë i transmitueshëm ka thëna i. Duke e dhënë një perspektiv historike, doktor Fauci tha se ka patur vetëm një sëmundje njerëzore që është dukur dhe kjo është lia. A i tha se pjesa me madhe dhe botës është ende në disa drejtime në fazën e pandemisë, por po sheta një një rënje të ritmit të rasteve të reja. Doktor Fauci tha se ekspertët e kujdesit qëndecor po përpichen për një shkall të kontrolit virusit, që do të në lejojtë Ti rikthehemi normalitetit që të gjithë presim me padurim. Ai theksoi se një niveli i përshtatshëm kontrolli mund të arjet për mes vaksinimeve për të cilat a shpreson që përfundimisht të tullin raset e readitore në më pak se 10.000. A i vurin në dukje se në shtetet e bashkurat Amerikës e ndë ka rreth 66 milion persona që kanë të drejtën të vaksinohen të mbeten të pavaksinuar. Kemi të bëjme një situatë ku kemi një virus shumë të transmitueshëm dhe me 80 dheri 90.000 raste në ditë. Nuk jemi aty ku duhet ka thën ai. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdon të ketë numrin më të madh të vdekjeve nga koronavirusi, më shumë se 717.000 dhe të infektimeve të reja me gati 44.600 milion. Sipas Universitetit John Hopkins